Sot është data 22, a do të thoje se më nëpreve vetëm të vazhdoje se si do të shifjon bashkimin e partijës në okay. Kjo shumë rëndësishme. Tiki Berisha të pra, si fillim, të largohet për të seruar. Ketë ket një regjistër kombëtar të antarëve të partijës demokratike, të besueshëm nga gjitha palët, të bërë publik me antarët, me dokumentacion, me pagesa e kotizacionit, se kjo është shumë rëndësishme, se këtu i fusin antarët për vetëm për fushata elektorale, pra, të jetë një parti institucionale që mos ketë kontestime për numrin me simpatizant. Me antar, jo, jo, fare, me antar, fare. Te po them, me pagu edhe kotizacionin bile. Te po them, që një shema dhe model, tjetëri në mosëfshi. Kjo do të ishte shumë rëndësishme, pra, që ne të kemi ato antar të partijës demokratike në mënyrë transparente të pranuar nga gjitha palët dhe të kandidonin 1, 2, 3, 4, 5 persona. Morë Ali Basha, Lulbëja, kush doni, me fjallë të jetë një gare hapur, që të vota e antarëve të partijës demokratike zgjidhë të kryetarin. Kjo është shumë rëndësishme. Unë kam një gjithë pra, kjo është demokracia, kjo është demokracia funksionale. Kjo e heq ato dëshirët, jo pa e du Berishën apo s'du Berishën. Ne kuptova skenarin, që thotë, e kuptova shumë qartë skenarin, tani pala tjetër kanë një skenar krejt tjetër. Do të bëj dy pyetje shumë shkurt, më sqarosh pak që të jem e qartë unë dhe ata që na ndjekin. Nga ky moment që flasim deri në çfarë dite ka kohë dikush që të thotë dua dhe unë të kandidoj? Ka marrë më ditë dhe më tërë. Me datë 20, ka qenë afati fundit i aplikimit të kandidaturave ka bëm si kandidat për... Jo, nuk është bërë. Nuk është bërë me vënesë. Data 20... Basha. Dje doli zyrtarë që Basha. Shë bërë aplikimi në mënyrë elektronike. E ka bërë nga Holanda me e-mail. Elektronike. Jo, jo, thuje, ishte në takimet përfaqësues të partive djatha në Londër. Pse nuk e thu? Pse thu nga Holanda? Në Hollandë, marë përqarë... Pse deformo realitetit? Po në Hollandë dhe shemë... Ku ju si grupim nuk shkeni dot. Thuaj tani. Po thuaj mo, jeni t'izoluar. O shë, kënë jam antarë... Ju keni ngell, keni bo një parti demokratike, ku njësën tropoj dhe maron shkoder. Ka që jeni ju? Ju se kaloni urnë e Milotit, ju si grupim. A këpëtën që në kujtaj e partijës e mundisë janë. Një për mirë, grupim pra, jeni. Sa liberisë e profesion. Unë po flasim në mënyrën që se në dhe për atë partijë. Je kryetari partijës demokristian, nuk e dija, falim dhe erë dhe po godet në zimë bashën gjatë gjithë kohës. Edhe më qëse, edhe më qëse nuk, edhe më qëse, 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 ishte në Hollandë, nuk ishte në Hollandë, ishte në Londër. Mirë, mirë, a je tha për krasim Hollandë dhe ti e di pse tha Hollandë. Jo, jo, po duam thënë këto, se kjo... Jo, më atë doli video për që po hante... Batuta për... Hamburger, që po hante... Hamburger, po hante në Washington, atje ku nuk shkel prap se li Berisha. Kjo është diferenca mes modelit Basha dhe ati Berisha. Sa i përket datave dhe procesit, me datë 20 ka qenë afati fundit i aplikimit të kandidatëve për kryetar partije. Me datë 23, është, pra, Komisioni Zgjedhor i dha 3 ditë kohë vetë, se supozohet që mund të kishte aplikime dhe të bëj kreja e kandidatëve. Me datë 23 bëhet deklarimi zyrtar i kandidatëve. Mbyllet pra, çdo gjë në datë 23. Po, prezantohen zyrtarisht. Atëherë, me datë 24, deri me, po, të shtunën, deri me 25. Po, është lëzim bashkë. Do të bëj një pyetje. 25. Është kujtar se lëzim bashkë. Nuk e di se pse zgjidhet. Është i dorëhequr. Si më kuar dorëhequr. Është i dorëhequr. Asnjë lloj strukture nuk e ka drejtuar Partinë Demokratike. Nuk e ka miratuar njëri dorëhequn më. Kush e drejtoi? Luli. Luli. Si e drejtoi? Me Ali Bashën. Me Ali Bashën. Po. Po gazin, e Joridën, apo kanë integritet ato, nuk i drejtoj. Edhe ato, e kanë përnu edhe ato, e papën e di. Nuk... Por e kanë marrë që të mirëshen. Ashtë reflektim, ajo? Filimisht, duhet të pranojmë, duhet të pranojmë një fakt. Zoti Berisha dhe Zoti Basha janë dy figurat qëndrore të Partisë Demokratike. Bim dhe akord me këtë pjesë. Jo. Nuk janë. Jo, Lëzim Basha është figura më diskredituar që sot ka Partia Demokratike. Kjo është opinion, unë po flasë për fakte, kjo është opinion i juaj. Po mirë, faktet nuk i venës ti, faktet i venës e... Po fakt është sepse kjo grupim në Partinë Demokratike zyrtare është mbështetës në shumicë me Zotin Basha. Ashtu si që është grupimi foltores në shumicë mbështetës i Zotit Berisha. Tani, dhe këto levizet e fundit që kushtëzojnë emrin Basha, është turp një nga antarët e kryesisë, shprejt, mle dhe kryesie, hajde firmosim, bëjmë e mëllëm këtë përqes si doni, vejmi pik, mos dhvillu Lëzim Basha, pra, këtu nuk diskutohet për përqes, këtu nuk diskutohet për parime, këtu nuk për i ofrohet një alternativë demokratë.